Që njerëz nuk Nuk muna se në studio jena tu e bo jena. A je tu e bo? Po. Ua, ekskluzive, ha? Po. Ua. Ke me bo vet, me duet, me dikën? Duet është. Duet? Duet. Me kanë e ki? Nuk guxoj bo. Hajde, ku qazi? Hajde. Hajde. Qa po den ti? Ti, ti. Qështu pe boja? Ti, ti, fal. Kuq. Kuq. Me ra kuq kemi kallëzu. Veç inicialet shkruajnë e para, apo? O bo. Hajde. Hajde. Inicialet, a? Po. Me E ja nis. Me E? Po. Do me thonë, pe dina. Gjinin pe dina, po... Gjinin s'ta thash. Ka që aja, po më duket. Ha? Po do me di gjinia o femrore, kështu, po. A? Prindi numër 1, prindi numër 2. A, që e thujnë këta të rritë, a? Që e ka ndryshu tash. Ajo, unë drejtë i të kritë. Që e tha e, mu lidhë ma shumë ka gjinia femrore edhe në shatë shkën. Nuk, për menimin tem. Qa ty e? E di. U kry. Një për mimikat syve, si këta rinë, kur kalojnë... Po më njerëz që sa më njerëz, vëllo. Kur, ka... Që sa më njerëz, këta nuk e di publiku, na. Po, po më vrejet, për me syve.